Jeni me lajmet qendrore në Tribuna Channel. Me ju sonte Arlinda Sejda. Mirëmbrëma të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve qendrore në Tribuna Channel. Për fillim, titujt kryesor. Euleksi nuk mund ta shmang përgjegjësinë për mungesë të sundimit të ligjit në Kosovë. Nuk është mysafir. Presidentja Atifete Yahjaga për 4 vjet i ka kthyer prapa në kuvend vetëm 4 ligje. Shumë sosh nuk i kanë shkruar fare. Shitësit e veturave frikohen nga inspektorët e tregut. U kërkohet leja e biznesit. Prishtina dikur kishte teleferik, sot i ka vetëm shtyllat e tij. Misioni më i madh i Bashkimit Evropian për sundim të ligjit nuk ka përmbushur misionin për të cilin ka ardhur në Kosovë. Gabriele Meuçi, shefi këtij misioni, ka thënë se që nga viti 2008, Euleksi ka qenë vetëm mysafir në Kosovë dhe përgjegjësinë për ta ndryshuar gjendjen e ka bartur tek populli dhe institucionet e Kosovës. Për këtë çështje mendime të ndryshme ka njohësit e drejtësisë në vend. Misioni më i madh evropian për sundim të ligjit në Kosovë, Euleks, ka pranuar se gjendja në sistemin e drejtësisë nuk është ajo e dëshiruara. Kështu ka deklaruar shefi i këtij misioni në Kosovë, Gabriele Meuçi, me anë të një opinioni që u ka dërguar medjeve. Por për këtë dështim, ai u alë fajin edhe institucioneve të vendit, nga se sipas tij, suksesi më i madh është arritur në sektorët në të cilët kolegët dhe homologët kosovar janë motivuar të ecin përpara dhe të pranojnë ndryshimin. Ni në Euleks nuk kemi tjetër veç mysafir në Kosovë dhe si mysafir e dim që nuk mund ta imponojmë ndryshimin. Është populli i Kosovës saj që duhet të vendosë, është koha që Kosova t'i dërgoj kriminalet e saj në burg dhe të vërtetoj që institucionet e saj për sundimin e ligjit janë të gatshme të merren me rastet e profilit të lartë dhe më të burgosurit pandimin e Euleksit. Deklarimet e Meuçit se Euleks në Kosovë ka qenë vetëm mysafir, i ka quajtur të pakuptimta avokati Tom Gashi. A i ka thënë se mysafir me kompetenca nuk ka. Gashi më tej ka shtuar për Tribuna Channel për mes telefonit, se deklaratat e Meuçit se misioni Euleksit ka qeni pas sukseshëm, duhet t'ja shpjegoj Bruxellit dhe taksa paguese të Bashkimit Evropian. A i dhe shefat të më hershëm të Euleksit duhet të sqarojnë se si është mundër të argjuar 1.5 miliard euro në një mision të dështuar. Ata duhet të sqarojmë se ndodhi kështu që për 7 vite të argjuan para dhe të bashkëtojnë me krimin deri në atë masë të mos lejojnë hetimin e vërtet të zyrtarëve të vetë, prokurorëve dhe gjykatësve të dyshuar për mbylljen e rasteve me pagesa nga kriminal, të cilat ata do duhet i dënonin e jo t'i përçafonin. Kurse Drendoli nga grupi për studime politike dhe juridike ka pranuar se Euleksi ka dështuar, por ai jep edhe arsyet e dështimit të tij. Dështimi i Euleksit nuk ka ardhur si rezultat i mospunës së tyre, por ka ardhur në pjesë të madhe si rezultat i pamundësisë së institucioneve të Kosovës për shfrytëzuar më mirë këtë mision. Ka njerëz të jashtëzakonshëm brenda Euleksit, ka ekspertë të jashtëzakonshëm brenda Euleksit dhe këta ekspert kanë detyrim, në fakt Kosova ka detyrim që të shfrytëzojë kapacitetet e këtyre ekspertëve. Euleks në Kosovë ka ardhur me mandat ekzekutiv për të luftuar krimin dhe korrupsionin në nivel të lartë. Në vitin 2014, kompetencat ekzekutive kanë kaluar tek vendorët, ndërsa mandati ndryshuar i Euleksit përfundon në qershor të vitit 2016. Presidentja e Kosovës Atifete Yahjaga për gjatë këtyre 4 vjetëve në krye të shtetit i ka kthyer prapa në kuvend vetëm 4 ligje. Ndërkohë, ajo nuk i ka dekretuar edhe 13 ligje të tjera, të cilat në harmoni me ligjin janë publikuar me automatizëm në Gazetën Zyrtare, se cilat ligje nuk i ka firmosur e para e shtetit, e mësoni në storje në vazhdim. Nga 45 ligje të miratuara në kuvendin e Kosovës, gjatë legislaturës e 4 dhe të 5, presidentja e vendit Atifete Yahjaga i ka kthyer në kuvend vetëm 4 ligje. Ligji për policin, ligji për pensionet e pjestarve të forcës së sigurisë e Kosovës, kodi penali Republikës e Kosovës, ligji për mallrat e liruara nga tatimi doganor dhe mallrat me tarifë zero të tatimi doganor. Arsyet e kthimit të tyre në kuvend nuk janë bërë të ditur për kundër interesimit të Tribuna Channel dhe përgjigja për këtë qështje nga zyrtari për qasje në dokumente publike në zyrën e presidentit të Kosovës, Florent Ramani, është se se cilin nga ligjet e kthyera ka rëndësin dhe peshën e vetë. Gjatë vitit 2015, presidentja Yahjaga nuk ka kthyer asnjë ligj,
përsa kohë që janë dekretuar 21 ligje. Gjatë mandatit të saj si presidente, janë veçpallur 13 ligje në gazetën zyrtare, pasi që presidentja Jajaga nuk kanë nënshkruar ato në afat të rregullt. Tribuna Channel posedon listën e ligjeve të shpallura vetvetiu, për të cilat presidentja Jajaga nuk ka ndërmarr asnjë vendim për kthim ose për shpallje, në pajtim me pikën 5 të 9-80 të Kushtetutës së Kosovës, dhe ato janë: Ligji për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për notërinë, Ligji për të drejtat e autorit dhe të drejtat e përafërta, Ligji për marrëveshjet ndërkombëtare, Ligji për statusin dhe të drejtat e dëshmorëve, invalidëve, veteranëve, pjesëtarëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, viktimave civile dhe familjeve të tyre, Ligji për buxhetin e Republikës së Kosovës për vitin 2012, Ligji për bankat, institucionet mikrofinanciare dhe institucionet financiare jo bankare, Ligji për teatrot, Ligji për arsimin dhe aftësimin për të rriturit në Republikën e Kosovës, Ligji për tatimin mbi vlerën e shtuar, Ligji për ansamblin kombëtar të këngëve dhe valëve shota dhe për ansamble tjera, Ligji për tarifat e veçanta të akcizës për prodhimin fillestar dhe prodhimin e vogël të produkteve alkoolike të prodhuara në Kosovë, Ligji për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për mbrojtjen e konkurrencës dhe Ligji për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për prokurimin publik në Republikën e Kosovës. Pika 5 e 9-80 të Kushtetutës së Kosovës përcakton se nëse Presidenti i Republikës së Kosovës brenda 8 ditësh pas marrjes së ligjit nuk merr asnjë vendim për shpalljen ose kthimin e tij, ligji konsiderohet i shpallur pa nënshkrimin e tij dhe publikohet në gazetën zyrtare. Kuvendi i Kosovës i ka miratuar vetëm 31 ligje gjatë sesionit pranveror të punës. Njohësit e çështjeve politike e konsiderojnë këtë numër si jo të kënaqshëm, duke i marrë parasysh nevoja që i ka vendi. Ata vlerësojnë se kjo legjislaturë është krijuar vetëm sa për të arritur disa objektiva të caktuara nga ndërkombëtarët. Kuvendi i Kosovës nuk është treguar dinamik në sesionin pranveror të punës, pavarësisht se vitin e kaluar ky institucion ishte paralizuar për shkak të krizës politike. Analistët politik vlerësojnë se vështirësitë në bërjen e koalicionit kanë lënë pasojë edhe pas krijimit të qeverisë, kështu që ato pashmangshëm janë përcjellë edhe në punën e kuvendit. Partia Demokratike pashësisht, edhe Lidha Demokratike, po jo më pak, edhe Lista Serbe dhe parti tjera në koalicion të komunitetet pakic, kanë pasur kërkesa dhe planet e tyre. Barali ushton se në vunën e kuvendit kanë ndikuar edhe zgjedhjet e branshme në LDK, për shkak të kalkulimeve politike. Analisti tjetër Blerim Borjani e kritikon edhe punën e komisioneve parlamentare, duke i konsideruar si vende ku ka vetëm konflikte verbale dhe ku nuk ofrohen zgjidhje. Qeveria deri me tash ka ofruar domon edhe strategji të ndryshme, por ka ofru edhe marrëveshje ndërkombëtare të shkruara, pastaj ka ofru edhe ligje, ka qenë sponsor i vazhdueshëm i ligjeve, gjë që ka mujtë ndonjëherë me qenë edhe ndonjë iniciativë, ndonjë deputeti ose shumë iniciativa të deputetëve. Burjani shton se puna e deputetit nuk është vetëm për të qenë aktiv, por të jetë edhe frytëdhënës në idenë nga të cilat mund të përfitojnë edhe qytetarët. Sipas tij mungon gjithashtu edhe monitorimi i zbatimit të ligjeve. Barali u thot se mungesa rezultateve të punës nga ana e institucioneve në përgjithësi shkaktoi eksodin e ikjeve nga vendi të para disa muajsh. Në moskryerjen e detyrave me kohë nga qeveria dhe parlamenti, sipas Baraliut, ka ndikuar edhe çështja e amandamentimit të kushtetutës dhe ligji për themelimin e gjykatës speciale. Pasiviteti i qeverisë, zvarritja e punës së saj në planin e realizimit të objektivave të saj drejt kuvendit është reflektuar edhe në zvarritjen e punës së kuvendit në planin parësor të miratimit ligjeve. Analisti Burjani shton se kjo legjislaturë, po të mos kishte presione, ka pasur tendencën që ta lërë edhe punën e amandamentimit të kushtetutës dhe themelimin e gjykatës. Kjo legjislaturë, sipas Burjanit, është krijuar vetëm për të arritur tri objektiva. Një objektivi kryesor ka qenë domon gjykata speciale mua aprovu, ty e ka qenë asociacioni dhe mbetet asociacioni komunave. Treta objektiv që shumë e rëndësishme për shtetin është forcat armatosura të Kosovës. Legjislatura e 5 i ka miratuar 31 ligje gjatë sesionit pranveror, ndërkohë shumë prej ligjeve janë në procedurë të shqyrtimit. Diplomati amerikan në Beograd, Michael Kirby, ka përkujtuar se SBA-t kërkojnë që normalizimi marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë të finalizohet me një dokument. Në fakt, kështu ishte para par kur ka filluar dialogu me spalve në Bruxelles. Opportunities for lawyers. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kërkojnë dokument për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi, kështu ka thënë ambasadori amerikan në Serbi Michael Kirby.
Që kur në të torin e vitit 2012, sekretari Amerikanë e shtetit Hillary Clinton dhe përfasuesja lartë e BE-s Catherine Ashton vizituan Beogradin, ato biseduan për normalizimin e marrëdhënieve Beograd-Prishtinë, por kur nuk u tha se çfarë do të thoshte ky normalizim. Deri më tash nuk është miratuar kurfarë dokumenti, e se në çfarë forme do të jetë, i takon Serbisë, Kosovës dhe BE-s të vendosin e të pranojnë për atë që janë marrë vesh, ka thënë Kribi. Ai ka deklaruar se do dëshironte që rasti i vrasjes së vëllezërve Bytyçi të zgjidhet sa më parë, jo vetëm për shkak të pasaportave që i kanë pasur, por që njerëzit të kuptojnë se ata që e kanë bërë vrasje nuk bën të mbesin të padënuar, ka thënë ai për mediat në Serbi. Ai ka thënë se në Ballkan ka pasur shumë vrasje dhe të gjithë duan drejtësi për antarët e familjeve të tyre të vrarë. Edhe këtë dielli janë krijuar kolona të gjata në pikëkalimet kufitare me Serbinë. Kësaj radhe ato janë krijuar në dalje dhe pritjet më të gjata kanë ndodhur në Merdare. Kolona deri në 1 kilometër dhe pritjet deri në 4 orë kanë zgjatur në pikëkalimin kufitar në Merdare. Policia e Kosovës thotë se kolonat janë shkaktuar si rezultati fluksit të madh të automjeteve, kryesisht në dalje, si dhe procedurave që aplikohen gjatë plotësimit të dokumenteve për kalim kufitar. Derisa kolonat në dalje kanë zgjatur varësisht prej frekuentimit të automjeteve në Merdare, në pikalime tjera kufitare me Serbinë, pritjet nuk kanë zgjatur më shumë se gjysmë ore. Në pikalimin kufitar në Motivod në hyrje nuk ka pasur pritje të gjata, ndërsa në dalje nga Kosova pritjet kanë zgjatur afërsisht 30 minuta. Në pikalimin kufitar tek dheu i bardh, deri në orën 10, nuk ka pasur kolona, qoftë në hyrje apo dalje, dhe pritjet kanë qenë të zakonshme deri në 20 minuta. Në pikalimin kufitar Muqibab, si në hyrje, po ashtu edhe në dalje, nuk ka pasur pritje. Policia e Kosovës me qëllim të shmangjes së pritjeve të gjata, njofton të gjithë qytetarët se ata që mund të shfrytëzojnë pikalime tjera kufitare ku nuk ka pritje fare, apo ka më pak pritje, të shfrytëzojnë ato pasi nuk ka kolona dhe pritje të gjata. Brenda një dite, policia e Kosovës ka regjistruar një aksident me fatalitet, 19 aksidente me të lënduar, 54 aksidente pa të lënduar, ka shqiptuar 771 tiketa trafiku, ka arrestuar 21 persona dhe në mbajtje i ka dërguar 19. Një djalë nga Gjakova ka sulmuar fizikisht prindrit dhe motrën e tij dhe aktualisht gjendet në arrati. Në raportin e policisë njoftohet se incidentin kriminal në polici e ka lajmëruar baba i sulmueset. Sipas policisë në rajonin e Prishtinës, në 24 orëshën e fundit janë regjistruar 3 incidente kriminale që kanë rezultuar me një person të vdekur në një aksident trafiku në Milloshev. Në Lipjan janë dërguar në mbajtje 4 shqiptarë, njëri shtetas i Francës, pasi ishin rrahur si rezultati një mosmarrveshjeje. Personat e përfshirë në rraje kanë pësuar lëndime trupore dhe kanë pranuar trajtim mjekësor. Në mbajtje është dërguar edhe një person që dyshohet se kishte mashtruar 2 persona, duke i shitur që të dyve banesën e njëjtë. Në rajonin e Prizrenit në këtë 24 orësh janë regjistruar 3 incidente kriminale. Gjatë një ahengu familjar është vetë plagosur në këmbë një mashkull në fshatin Blas të Suharekës. Në rrugën Ug Bytyçi në Prizren, policia ka arrestuar 5 persona, pasi që të njëjtit janë zënë duke vjedhur pije në një market dhe të dyshuarit janë dërguar në mbajtje. Policia në Prizren ka dërguar në mbajtje edhe një të dyshuar për vjedhje të një automjeti. Në rajonin e Pejës janë regjistruar 2 incidente kriminale, nga të cilat ka dërguar në mbajtje 2 persona. Nga këto 2 raste, një rraje ka ndodhur në Istag dhe një tentim vjedhje nga një shtetas i Shqipërisë ka ndodhur në Vitomiric, tek i cili janë konfiskuar 2 kaçavida. Incidente kriminale janë shënuar edhe në Mitrovic. Në fshatin Galic janë arrestuar 4 meshkuj, pasi që të njëjtit kanë sulmuar një mashkull tjetër. Viktima ka pësuar lëndime trupore dhe është dërguar për trajtim mjekësor në ÇKUK. Me vendim të prokurorit, 3 të dyshuar janë dërguar në mbajtje, ndërsa njëri është liruar. Sa i përket incidenteve tjera, është raportuar për një zjarr në stallën e një banore në fshatin Caparc të Prizrenit dhe gjetje të mjetit të dyshuar në fshatin Buroj të Skënderajt. Viti i ri shkollor pritet të sjell disa risi në kryeqytet. Drejtoresha për arsim në Prishtinë, Arbërien Gavci, thotë se në 3 shkolla do të ketë mësim gjithditor, përsa kohë që në disa shkolla do të ketë restaurime. Ndryshime pritet të ketë edhe në shujtën për nxënës. 3 shkolla të komunës së Prishtinës nuk do të vazhdojnë praktikën e deri tanishme të funksionimit. Shkolla Model, ajo Afrim Gashi në Hajvali dhe Faj Konica do të kenë mësim gjithditor. Kështu ka vendosur Drejtoria për Arsim në komunën e Prishtinës.
Si pas drejtoreshës për arsim Arbrije Nagovci, aktivitetit në këto shkolla do të përputhen plotësisht me metodën e punës në kornizë kurrikulare. Dhe aktivitetet që ne kemi planifikuar të zhvillojmë gjatë orarit plotësues të mësimit tërditor, përputhen plotësisht me metodën e punës edhe me objektivat e qëllimet e kornizës së re kurrikulare. Sigurisht, synimi jonë është që në vitin e ardhshëm të fillohet edhe me shkolla të tjera dhe madje për këtë kemi biseduar edhe me zyrtarët e ministrisë, konkretisht edhe me vetë ministrin, sepse kjo duhet të jetë një synim për zhvillim në të gjitha shkollat e Republikës së Kosovës. Nagovci thotë se drejtoria ka nxjerrë edhe një rregullore të re të punës edukative arsimore, e cila sistematizon të gjitha udhëzimet administrative të cilat janë në fuqi. Po ashtu si pasoj, drejtoria ka bërë përgatitje infrastrukturore në shkollat ku ka pasur nevoj për dezinfektim, gëlqërosje, instalim të ngrohjes qëndrore dhe rregullim të sallave për edukat fizike. Ndryshim si pas Nagovcit do të ketë edhe në shujtat për nxënësit. Përveç kifleve ajo thotë se nxënësit do të shërbehen edhe me qumsht. Janë edhe përgatitjet infrastrukturore të fizike, dhe me thonë janë duke u zhvilluar një varkë punimesh në shkollat ndryshme, kryesisht në renovim të njyjeve sanitare, në gëlqërosje të shkollave, në dezinfektim, deratizim dhe dezinfektim, në renovimin e ngrojes shëndrore, pastaj të qative e kështu me radhë, dhe po ashtu në përmirësimin e kushteve për zhvillimin e orës së edukatës fizike. Nagovci shpjegon se 10 shkolla janë furnizuar me tituj të ri të librave për biblioteka. Në gërmi të Prishtinës, shumë vite më herët ishte ndërtuar një teleferik. A ishte lëshuar në funksion në një gjatësi prej 1 km dhe më pas ishte lënë në harres. Me pak investime, sot ky teleferik do të mund të jetësohej. Prishtina dikur kishte teleferik. Dëshmit për këtë ekzistojnë në parkun e Gërmis, aty shihen shtyllat e teleferikut të ndërtuara qysh në vitin 1987. Disa janë të dëmtuara nga qytetarët e disa janë thuajse të kompletuara. Me pak interesim dhe investim nga institucionet komunale të Prishtinës, ato fare lejt do të rehabilitoheshin dhe do të krijohej linja teleferikut. Iniciativën për këtë teleferik e kishin ndërmarrë disa duajent të sportit. Para viteve 80-ta, është marrë një iniciativë për do duajentëve çkimit që të edhe Gërmia ta ketë një qendër çkimit, sukur që po e shifni tash këtu, në atë ku duhet ta përmeni Safet Preken që ishte kryetari lidhje sporteve të Prishtinës. Pastaj ishte Ilias Sina i BVI-s edhe u morë një iniciativë me disa ekspertë çkimit që duhet pa tjetër t'i përmeni, që është një Qerim Azizi, Ajrush Dema, une, një Gjelal Sulejmani, edhe dullu me bom vëzhgimin e kësoj pjesë këtu, edhe u vendos që të vendoset një skilift. Kasumi ka thënë se gjithë kjo iniciativë ka mbetur në mëshirë të natyres dhe nuk është arritur asë një qëllim që rinia kosovare të përjetoj si duhet këtë bukurinë natyrore. Pas prishjes së situatës në Kosovë, ky projekt ka mbetur në gjysë, dhe nuk ka pasur asnjë interesim më për të. Arsye e parë ka qenë se në atë kohë dashten me fillu për me dhonë edhe ma te për më bo, u bon tërheset, skilifti nëllët, fillu në kretë, mirë po në atë kohë, në atë vetë që dojke me startu, dashti vetë natyra që nuk pa të reshur atë borës, edhe u pritë ke viti tjetër. Pastaj mas një kohë shumë gjatë, fillu në trazirat, në Kosovë, ku fillon okupimi i Serbijës në Kosovë, largimi nga puna. Ndërka që afër shtyllave gjendet një shtëpis e cila në atë ku ishte bazamenti kryesor që i ka vënë në funksion teleferikët të skijimit. Kasumi ka thënë se shtegu ka qenë 1,5 km gjatë për të shkua lartë, për këthimi me ski është rritzua që të vish poshtë me 3 km. Si pas ti, në atë ko ka qene para parë që të formohen disa topa bore që ta prodhojnë borën artificiale, për arsye se Gërmia nuk e mbanë shumë borën, por gjithë shka është katruar dhe kam bejt në mëshirën e natyres. Banorët e lagjës Velania në Prishtin nuk kanë transport publik dhe shumicën e kohës ju duhet qëtecin në këmbë. Atyre ju është premtuar një autobus, mirë po ky premtim, ende nuk është realizuar nga qeveria komunale.
Banorët e lagjës Velania, Tashe Sovjet janë pa transport publik. Këta banor nuk kanë asnjë linjë përkatëse që do t'u mundëson të shkuarje në shtëpi dhe dalje në qytet. Atyre ju duhet të dalin në lagjet e tjera për të shfrytzuar transportin publik. Kështu, këta banor janë të detyruar që të udhtojnë me taksi që kanë çmim më të lartë se autobuset urban. Ata janë shumë të zhgënjur nga premtimet e qeverisjes së kaluar se do t'u sjellin një autobus urban. Për këtë lagjën e Velanis, këtu në punoj kësaj dhe kaloj shpesh shumë bjen, është katastrofë edhe rruga, edhe që me thonë nuk ka udhëtim për pleq, për të vjetër, për nuk ka asë trafik, dëmonë në transport, asë kur gjë, jo vetëm këtë lagjë, po edhe në tjera të lagjën përgjithësi Prishtinës, është shumë dëpt, dëmonë transporti. Si pas shefes e kabinetit të kryetarit të Prishtinës, Fitore Pacolli Dalipi, nuk është vetëm lagja Velania cila ka probleme transport publik. Në shumë lagje të Prishtinës nuk ka transport fare. Tani gjinden vetëm 4 linjat të transportit urban të cilat funksionojnë për qytetarët e komunës së Prishtinës. Po, ju e dini se nuk është vetëm lagja Velania cila ka probleme transport. Ne e dim se në shumë lagje të Prishtinës nuk ka transport fare. Dhe kemi vetëm 4 linja cilat qarkullojnë në përqytet, cilat janë të pamjaftushme për qytetarët e komunës e Prishtinës. Se a e ka në plan komuna e Prishtinës të bëjnë do një përmirësim të gjendjes, Pacolli thosë se po. Ajo jep shpresa se në vjeshtë të këti viti, do dalin disa linja të reja të autobusve. Për mes këtyre linjave, pritet që të mbulohen jo vetëm lagja Velania, por shumica lagjeve të komunës e Prishtinës. Ne prej fillimit kemi thënë se do të fillojmë me një reformim të thellë të trafikut urban dhe do të krijojmë një trafik urban për herë të parë në Prishtinë me standardet më të mira ndërkombëtare, ku do të kemi edhe autobus të rinj, edhe një sistem i cili lidhet si me sistemin e tiketave, si me sistemin e kohës dhe momentit kur autobusi gjendet në lagjet të caktuara. Sipas komunës së Prishtinës, gjendja e trafikut urban do stabilizohet në janar të këtij viti. Ka një vit që Gjevdet Jashari, invalid i luftës së ushtrisë qlirimtare të Kosovës, po proteston para komunës së Prishtinës duke kërkuar një vendstrehim. Komuna aty i a ka refuzuar kërkesën për ndarjen e banesës. Gjevdet Jashari, invalid i luftës së ushtrisë qlirimtare të Kosovës, ka një vit që po proteston para komunës së Prishtinës duke kërkuar strehim. Në shenjë revolte për mos mbështetje, ai ko pas kohe e gjuan komunën me gjithë sende të ndryshme. Jashari thotë se është riadësuar para 2 vite nga Belgjika dhe që prej atëherë nuk ka vend strehim. Kërkesat e mia janë, unë jam, për ka shëndetit nuk jam mirë për momentin. Kom po kërkesën këto në komunë për mua pas zgjidhjen e banimet, për shkak se më pas një regulorës të lëshume prej qeverisë, komuna e ka obligim më më posë gjithin e banimit, po e ka edhe obligim për më kujdes për shamën për mirëqenjen socialit imen, për mirëqenjen shëndetësore. Ndërsa Miranda Mullafazdiu, zyrtare për informim në komunën e Prishtinës, tha se komuna e kanë mbështetur atë dyherë me subvencione për asistencë sociale. Si pasaj, komuna është duke përfunduar banesat e reja për raste sociale në lagjen Hajvalia dhe së shpeti dhe të hapët konkursi për ndarjen e tyre. Personin në fjallë është ndihmuar dyher nga komuna e Prishtinës me subvencione nga asistenca sociale. Saj përket vend banimit, së shpeti dhe të përfundon ndërtimi i banesave sociale në lagjen Hajvali. Dhe më pas do të hapet konkursi dhe të gjithë personat cilët i plotësojnë kriteret e përshkruara me konkurs do të kenë mundësi që të përfitojnë nga këto banesa. Sa i përket punësimit, protestuesi duhet nuk është në kompetencë të komunës së Prishtinës, ai duhet të drejtohet në Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale. Protestuesi Jashari tha se edhe nëse këtë herë nuk ndahet një banesë, ai do të protestojnë në forma të dhunshme. E deri sa Gjevdet Jashari kërkon strehim në Prishtinë, Ministri Punëve të Jashtme të Gjermanisë, Frank-Walter Steinmeier, u ka shuar shpresat azil kërkuesve nga Ballkani për të gjetur streh në këtë shtet. Ministri Gjerman i Punëve të Jashtme, Frank-Walter Steinmeier, nga Partia Socialdemokrate, ka kërkuar dëbim sa më të shpejtë azil kërkuesve që vinë nga Ballkani përëndimor. Kjo kategori nuk ka asnjë shans që të njihet azili.
Në këto raste, vendimet duhet të merren shumë më shpejt dhe pas marrjes së vendimeve duhet të pasojnë edhe dëbimet. Shqipëria, Maqedonia dhe Kosova po kërkojnë afrim me Bashkimin Evropian. Nga kjo nxjerrin përfundimin se ato nuk mund të trajtohen si shtete që ndjekin qytetarët e tyre. Steinmeier ka thënë më tutje se njoja e vendeve të përmendura si vendet e sigurta të prejardhjes do të sillte zbutjen e krizës së refugjatëve. Ai ka apeluar edhe një herë në ndarje më të drejtë refugjatëve të Bashkimit Evropian. Evropa duhet të bëjë më shumë dhe jo vetëm nga pikpamja ekonomike në shtetet kryesore të prejardhjes së refugjatëve, ka thënë Steinmeier. Në Gjermani, afër 40% e refugjatëve vijnë nga vendet e Ballkanit perëndimor, kryesisht nga Shqipëria dhe Kosova. 5.923 shqiptarë kishin aplikuar për azil në Gjermani vetëm gjatë muajit qershor, duke quar numrin e 22.209 shqiptarë azil kërkues në këtë shtet. Në vazhdim ndjekim lajmet ndërkombëtare të përfshira në blok. Presidenti i Ekuadorit Rafael Correa ka shpallur gjendje të jashtëzakonshme në vend pas rritjes së aktivitetit të vulkanit Cotopaxi afër kryeqytetit Quito. Masa i jep autoriteteve më shumë fleksibilitet në përdorimin e fondeve qeveritare për adresimin e situatës. Zyrtarët kanë evakuar qindra njerëz nga fshatrat e afërta pasi vulkani ka nisur të shpërthejë të premten. Shpërthime të vogla të tij tashmë kanë çuar himbi 5 kilometra në qiell, duke përhapur rrjet të hertë deri në kryeqytet 50 kilometra larg. Cotopaxi është në mesin e vulkaneve më të rrezikshme në botë dhe për herë të fundit ka pasur një shpërthim të madh në vitin 1877. Aspirantja demokrate për presidentet e shteteve të bashkuara, Hillary Clinton, i është kundër përgjigjur njërit prej rivalve të saj republikan, Jeb Bush, lidhur me atë se kush është përgjegjës për gjendjen jo stabile të Irakut. Të martën, Bush e ka akuzuar administratën Obama për të rreqe të parakoshme të forcave amerikane nga Iraku më 2011 me pasoja të rënda. Bush e ka quajtur tërheqen e forcave amerikane më 2011 si një gabim fatal i cili e ka destabilizuar vendin dhe ka mundësuar ngritjen e militantëve të shtetit islamik. Clinton i është kundër përgjigjur atij të shtunën duke thënë se ka qenë vëllai i Bushit, George W. Bush, ai i cili si president kishte negociuar me qeverinë e Irakut për një datë për tërheqen e trupave amerikane. Unë nuk e di nëse ai nuk e ka ditur këtë, apo thjesht ka menduar se kjo nuk do t'ju kujtohet njerëzve, ka deklaruar ish sekretarja amerikane e shtetit. ...95 njerëz prej të cilëve 85 zjarfikës, ende figurojnë të zhdukur, 4 ditë pas shpërthimeve të fuqishme në portin verilindor të Tianjinit, kanë bërë të ditur autoritetet kineze. Të pak të 112 njerëz kanë vdekur nga shpërthimet dhe qindra të tjerë janë hospitalizuar, prej të cilëve 58 janë në gjendje të rëndë shëndetësore. Shpërthimet në një depo me kemikale të rrezikshme kanë qenë aq të fuqishme, saqë shumë pak trupa janë identifikuar nga autoritetet. 10 websajte janë mbyllur në Kinë për gjoja përhapje të thashethemeve. Autoritetet kineze raportohet të kenë urdhëruar evakuimin e banorve brenda një rreze prej 3 kilometrash nga zona e shpërthimit në Tianjin nga frika e kontaminimit kimik. Evakuimet thuhet të jenë urdhëruar pas një ndryshimi të drejtimit të erës, ndërsa policia ka konfirmuar se afër zonës është gjetur cianik sodiumi i cili është një kemikal teje toksik. Kemi arritur në fund të këtij edicioni informativ. Për më shumë informacione, vizitojeni webfaqen gazetatribuna.com. Ju faleminderit për vëmendjen, bashkë miru pafshim.